Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio. Të gjithë mbetëm me një buzëqeshje, ndoshta nga lumturia që mund të kenë përjetuar disa fëmijë, pacientë të vegjël që kanë shkuar në këtë udhtim, por në momentin që flasim për problematikat që ata ndeshin gjatë kurimit të tyre, asnjë buzëqeshje nuk na vjen. Sepse ka medikamente të munguara, problematika që ndoshta ju jeni më ndjenit të tyre. Jam patologi të rënde dhe leukemia akute është nga ato patologi e cila kërkon sa herë vëmendje dhe mua më vjen mirë sot që në këtë mëngjes do duhet të flasim jo vetëm për viroza, po edhe për këtë temë. Është një patologi e rënde e cila prek në fakt atë që është struktura kryesore në prodhimin e qelizave të gjakut, palcën e kockave, aty pra ku prodhohen të gjitha qelizat tona, qoftë leukocitet, qoftë eritrocitet, qoftë edhe trombocitet që na mbrojnë qoftë nga infeksionet, eritrocitet të cilat bëjnë transportimin e oksigjenit dhe eliminimin e dioksidit të karbonit dhe trombocitet të cilat kanë një rol shumë të rëndësishëm në piksin e gjakut dhe duke qenë që këto aty fillon anomalia kryesore, fillojnë të mos prodhohen më normalisht dhe të kenë problematikat e tyre. Nëse ne i referohemi shifrave ndërkombëtare nga mosha 0 deri 20 vjeç, vetë BSHO-ja nxjerr shifra që shkojnë deri në 400.000 raste të prekura dhe 1/4 e tyre, gati 100.000 njerëz humbin jetën nga leukemi akute. Në Shqipëri numri i rasteve të diagnostikuar dhe të trajtuar për gati një viti është rreth 100 pacient. Afërsisht një mesatare rreth 8 apo 10 fëmijë në vit me këtë gjë. Dhe është një patologji e cila ne na rendit të gjashtët në Europë për sa i përket numrit të prekjeve, nga 48 vende të Europës edhe të Azisë dhe me një indeks të vdekjeve diku në 3.4, krahasimisht më të lartë me vendet e tjera të rajonit, me Maqedoninë e Veriut edhe me Italinë edhe me Greqinë. Dhe është një patologji e cila në fakt kërkon vëmendje, po mbi të gjitha kërkon që prindrit të jenë të ndërgjeshëm dhe të jenë kryesor në këtë gjë. Pra, e para, sepse është një patologji që fëmija vuan dhe është një patologji e rëndë dhe mbi të gjitha mirë kuptimi prindrit, përgatitja e tij në radhë parë psikologjike dhe është një rrugë gjatë. Dhe është një rrugë gjatë e cila kjo gjë duhet ndjekur edhe duhet vazhduar. Ky udhtim ishte mundësuar fal dashamirësisë aeroportit të Rinasit që këta fëmijë bën një udhtim të këndshëm, por jo të gjitha kanë mundësinë në këtë spital që të kenë udhtime të tilla, sepse fëmijët e vegjël atje janë fëmijë dhe nuk e kuptojnë dot të qenit të qëndruarit për një kohë gjatë në spital. A duhet të ketë më shumë aktivitete të tilla si një bashkëpunim i Ministrisë së Arsimit me ose i Ministrisë së Shëndetësisë apo i gjitha ministrive ndoshta që kanë diçka në dorë për këta fëmijë, sepse të qëndrojnë për muaj të tërë në ato dhomat e zymta të spitalit është pak e rëndë për fëmijët edhe psikologjikisht apo jo? Aktiviteti që këshin dërmarë edhe doktoresha si që thash një aktivitet shumë interesant që në fakt të vjenë në ndim fëmijive dhe thuaj se në një pjesë të mirë të vëndeve të botës këto loj patologjish përvece pjesës mjekësore kërkojnë edhe një loj ndime tjetër, pra një loj aktivitetit të fëmijive që të jetë mbase diçka për të nxjerrë nga ajo rutina e sëmundjes dhe nga vështirësia e sëmundjes. Këto në fakt janë aktivitete që duhen vazhduar edhe duhen bërë. Unë di në fakt edhe disa të tjera që iniciativa private shpeshherë që ndërmarin për të ardhur në ndim, qoftë edhe me fonde, po edhe me aktivitete të tilla dhe në fakt edhe ministria, qoftë e arsimit, po qoftë edhe shëndetësisë duhet mbase të bëjë sa më tepër aktivitete të tilla që të lehtësojë deri diku dhimbjen e fëmijëve, duke qenë që mbase periudha që ato i duhet të rrinë në spital është pakse gjatë, për shkak sepse dhe vetë procedura dhe vetë terapia, vetë kimioterapia apo dhe radioterapia shkojnë për gati 2 vite dhe pastaj është një ndjekje gati 5 vjeçare që duhet një fëmijëve që diagnostikohet me leukemi akute për të ndjekur nga qendra spitalore universitare. Ne shpresojmë që të ketë sa më shumë aktivitete të kësaj natyre dhe të ketë sa më shumë vëmendje për këta fëmijë, sidomos medikamente në procesin që ata duhet të ndjekin deri në shërimin e tyre, duke shpresuar për më të mirën. Po. Të përqendrohemi pak edhe tek këto virozat e stinës që kanë qenë një problematikë e shtuar në fakt te fëmijët gjatë kësaj periudhe, sidomos të shfaqura me simptoma si kollë, temperaturë e tjerë. Ka pasur një shtim të këtyre rasteve me rritjen e temperaturave ndoshta edhe me afrimin e pranverës?
Me shtim të rasteve të virozave jemi që nga periudha e fund marcit edhe vazhdojmë të jemi në fakt edhe në periudhën e prillit, po edhe në këto dy javë të para të majit. Viroza që duken që spondahen në fakt edhe që shtohen nga dita në ditë. Tashmë që nuk kam edhe gjendja nga Covidi është shqetësuar, virozat kanë dalë më në pa edhe janë më evidente. Megjithatë janë disa në fakt që qarkullojnë prej gati një periudhe 2 mujore, që nga temperaturat e larta shumë tek fëmijët, te që nga infeksionet të rrugëve të sipërme respiratore, që nga problemet e veshit, probleme shumë të shtuara me bajamet, infeksione të rrugëve të poshtme respiratore, qoftë nga trakeitet e thjeshta, trakeobronkitet, bronshitet, apo jo ftohje që njihet në gjuhën e thjesht, kemi prezencë të gastroenteriteve, pra të diarez dhe të vjellave, dhe të varicelës, të lijes dhëmve, që ka gati për një periudhë 5 muaj që nga fillimi vitit që është prezent në vendin tonë. Kryesisht këto janë në fakt edhe rastet me Covid thuajse inekzistente tek fëmijët. Më shumë fëmijët të prekur në këtë periudhë sesa të rriturit. Nga ajo që ne shohim çdo ditë, po edhe që flasim me familjarë që kanë fëmijë të vegjël, dihet re një rritje e fëmijëve që kanë tani më probleme me alergji të ndryshme, me polenat apo me alergji të stinës. Pse ka ardhur kjo rritje e numrit të rasteve të fëmijëve që kanë probleme me alergjit, apo kështu na duket ne? Jo, kjo është një konstatim i drejtë, edhe rritje të rasteve të fëmijëve alergjik ka shumë në fakt, edhe ne evidentojmë thuajse çdo ditë fëmijë të cilët kanë këto problematika, pra kanë ato kollën e zgjatur, kanë ato rrufën, kanë ato kollën që nuk i lë të flenë natën dhe që në fakt bëhen edhe shtohen edhe bëhen evidente dita ditës. Megjithatë unë mund të them që alergjit janë prezente në periudha caktuar në vendin tonë, pra kryesisht periudha e mars-prillit edhe ajo shtator tetorit kanë shtimin më të lartë të rasteve, ndryshe nga periudha pastaj e verës, ku janë të tjera viruse që qarkullojnë. Megjithatë, dua të them që këto kanë qenë ditë ngarkuar dhe periudha ngarkuar, sepse edhe vetë temperaturat kanë qenë jo të favorshme. Pra ne hasëshme me temperaturat të mëngjesit që shkonin diku te 10-11 gradë dhe temperaturat të ditës që shkonin 23-24 gradë, këtë shpesh herë ajo era, i shtonte vetë ato sasinë e poleneve, por që raste ka dhe fëmijë që kanë probleme me alergjit janë të rritura dhe të shtuara. Mund të shpëtëzem edhe këtë moment për dhënë disa këshilla për prindrit, ndoshta edhe në ato problematika që mund t'jenë më të ndjeshme që ju keni vënë re gjatë këtyre të ju. Po prindrit në fakt tashmë e kuptojnë sa herë në fakt që kur fillon një rrufë e thjesht apo edhe një kollë e cila nuk ju pëlqen edhe nuk ju duket diçka e mirë, vinë tek mjeku dhe drejtohen tek neve. Megjithatë ata duhet të bëjnë kujdes sepse shpesh herë kolla e laringitit, pra është një kollë e cila mund të çojë deri dhe në edemat laringu dhe mund të ketë edhe deri në vështësitë frymarrjes, pra fëmia mund të rëndohet shumë. Kështu që duhet të bëjnë kujdes, duhet të mbajnë shpesh herë ata aparatin aerozolit që ne ja u themi sepse është një element shumë i domosdoshëm dhe rëndësishëm, sepse ndimon që fëmija të tilecohen pak simptomat, shpesher do një preparat me një përmbajtje pak të ullët kortizoniku, është një element shumë nevojshëm, dhe pas të e sigurisht në rast se kanë komplikacione dhe nëse nuk e kalojnë me këtë gjë, duhet pas të e drejtojnë të mjeku, qofte pediatri, qofte edhe tek pediatri allergolog për një konsult më detajuar. Ajo që vihet re është që, do më thënë, edhe kure diskutojmë këshu me prinder që kanë probleme me fëmijet, thonë që është shtuar numri i pemve që mbilen në Tiranë që lëshojnë nga këto polenat e dëmshme. Ju vini re që janë mbilë në qytet pem që lëshojnë polen që mund tjetë problematik. Mund tjetë problematik, për shumë këto blini, apo janë ca pem tjera që lëshojnë një si push, që i merera dhe qarkullojnë gjithandej, në ndryshim nga pem të tjera. Po, në fakt, alergjit kanë disa shkaqe që vinë dhe kryesisht përveç se ushqimore janë edhe medikamentoze që mund t'jenë. Shkak të tjera pastaj janë kryesisht polenet, barrat, shkurret, pra janë disa në fakt. Dhe ky që ju thonë mund t'i dhe një konstatimi drejtë që edhe këto pemët që mbjellën shpesherë lëshojnë ato polenet që mund bëhen problematik, qoftë për fëmijë dhe për të rritur, se dhe personat të rritur që vuajnë nga problema alergjike ne kemi shumë në fakt. Dhe duhet një kujdes në fakt për këtë gjë, edhe basë në basë duhet mundur të evidentohen që nëse është e nevojshme, basë në basë të mund të mbjellën në pjesë të caktuar e të qytetit që mund të mos ndikojnë në simptomatikat qoftë të fëmijëve, qoftë të rritur, në basë në zona jo fort të banuar nga fëmija apo nga të rritur.
Mirë, ne shpresojmë që të ketë sa më pak problematika të kësaj natyre, duke qenë se temperaturat tashmë po rriten dal nga dale dhe të shmangim këto momentet që mund të jenë jo shumë të këndshme dhe për fëmijët, po sidomos për prindrit që duhet jenë aty të shqetësuar gjithmonë për atë që ndodh me fëmijët. Shumë faleminderit. Faleminderit. Është kënaqësi që të kemi gjithmonë në studio dhe për këshilla që na jepni. Faleminderit.